Përshëndetje, sot jemi rikthyer me videon e radhës mbas një kohë shumë të gjatë pa bërë video me një kamion Iveco Daily të 2013-s Karo 3. Makina është 3.5 nafte me 180 lloj fuqi automat ML depanaj në frëngjisht depanaj do të thotë karo 3 ML emri firmës me pedan dhe me syze si që thonë shqip këtyre syzeve që mund marrë dhe i makinë tjetër. Këtu ka komandat e pedanës dhe syzeve në mënyrë manuale. Këtu kemi dy kutia që të cilët janë për të mbajtur materialet që në nevojitën, si që është kompresori aerit, kriku, kablat e baterive. Këtu kemi krikun që të rejq, nuk e di se ka fuqin për të rejqër, për shumë i fuqishëm për makina që nuk janë, që nuk ndizën. Dy vendesh. Kjo këtu është pajisja që ndez gjirafarat lart, dritat e bardha, do të thonë kur jemi në tjetër natën që shohim se çka ndez të gjirafarën. Që është me detyrim për të mbajtur nezër kur jemi në ndales duke marrë një makinë. Që e prezentoj pak dhe nga mrena automat, tronik, radio, panelet e kondicionerit. Kjo është e që ta kanë forcen e pedanës mbrapa, sërësëj e dritat. Kjo nuk e di fix fare që është, do tjetë. Kjo është e hapja në bëllet dyrve dhe kjo është takimi diferencialit që t'jabi më shumë fuqi. Në gjithë që diqme, hapim bëllja pasyrat me levizje. Komandën dhe mënë që nuk përse jenë shumë interesante për të përdar. Edhe këshu që ja prezentoj dhe kur hapet dhe kur bëllet pedana. Pedanën gjithmonë do të fëm njerë mbrapa edhe përstaj ngrim dhe një farë këndi që të mbështetet me token pa tjetër. Po, këtu kemi dhe dy kosha qëtë njeri është me rër dhe tjetër është për të mbledhëm betoninat në rast të aksidenti. Në dhe ja ko pedana gjithon e ullim pak. Pedana është prej alumini dhe është shumë e lehtë. Ja pra njerëz, kemi për të marrë një Mini Cooper. Përgatisim kamionin dhe misionin. Kjo është ajo e forcës që ju kam shpjegu që mund t'hapim pjatën ose pedanën mrapë si mund t'a qujmë shqip. E morim telefonin, i bëjmë e 4 foto makinës. Makinës do t'me bë fotot gjithmonë nga të 4 të pjesët.
Abim pedalen. Pedalen e abim me këtë pultin. Por kemi mundësi të abim edhe mënyrë manuale, cila është kjo këtu. Gjithmonë duhet abim në një farë mënyrë që mos ta ngrehet makina para, se ka mundësi të ngrehet kamioni para nëse ka shumë peshë te pedana. Gjithmonë e ulim pak. Tashim morim makinën këtu. Mini Cooper i ri fare. E nezim. Kjo gatë ka nesë çekun e motorit, pra ne i kam bërë telefon fare tretë, tash. Nuk shko do të vetaj për shembull, do këto. Dhe gjë është me sigurimin ti. Dhe shi kur ti vi makinën, po ti vendere janë dy ekra, dy gomat e parme do të arrisin aty dhe aty e kuptojmë që makina është në gjithër të mandë. Frenat e dorës e mjëllim, në fikim dhe i fusim të parim për ti që t'jemi të sigurët. Tani e të reqim pedanën, asjerë nuk duhet të ngrejmë pedanën për shemull, të ngrejmë të shimë vend për shemull. Se shive që bë kamionet ti, kjo është makinë e letë, po tjetë e makinë e randë për shemull, ngrejmë në dy goma, se nuk ka peshë para. Ne ullim shumë e fjeshtë për të morim makinë, nuk është të një kërgjusit në modin. Morim dorashka që më të bënë durat pys, edhe lidhim dyherë makinën, edhe që në destinacionin ku në kërgjë klientit, që është një garaj i Mini Cooperit ose i BMW-s, se janë partnerë me njëri tjetërë këtë një të shpunin. E lidhim mirë që mos në lëvizi edhe nisim e për destinacion. Tani do nisemi për destinacionin e radhës. Që Makelen qyteti ose qyteza le të themi. Më bëjmë duke telefoni adresën të BMW-ja do shkojmë. Kondicionari 20 minuta që këtu. Fikim fuqin e asajt mrapa edhe njësemi. Një dhe Kristofi njëzim fenelinat lart sepse është me detyrim. Një dhe danoqe përsa më më të një. Kamioni është 4 tonë gjysë dhe rogë të thoshe. Kamioni është 2013 dhe me kondicioner është 4 tonë gjysë plus
ngarkeja sa mund shkoj diku këtë 7 ton. Edhe ka 3000, motorin e ka 3000 nafte, automat tronik, se është unë janë po të shikoni, janë ndryrë dhe mashët vetë që gjithkohë, sepse e ka pa kamjen fitësush, më thonjë za të lodhur, sepse ndryrë mashët me shumë vënes, edhe preferet janë ndryrë mashët me mirë vetë. Me dytën njëtët me lore, edhe ka diku 170-180 kuaj përqi që janë, mesetarisht janë mirë për këtë lloj kamioni. Se është i stakuar me 90, nuk ecën më shumë se 90 km/h, sepse është për pjesën e tahografit, edhe për pjesën e kamionave, se të gjithë kamionat me 90 në orë ecën, nuk ecën, nuk ka asnjë kamion që e kalon 90-ën. 90-92 maksimumi. Sepse është ndaluar me ligj. Ecim më shumë sepse për ka shumë rrezik ose ja për pjesën e frenimit, ja për presionin e erës, sepse e thash. Edhe kështu. Ja do t'ju pastaj do t'ju tregoj se si do të zbresi makinën, po nuk është ndaj vështirësi e madhe. Se si që hypim ashtu do të zbresi. Qovim gjithmonë të pasyrat majtas djatas. Është shumë rëndësishme sepse ndodhen dhe shumë aksidente me kamionat, zakonisht për syrë sepse të gjithë kamionat e kanë angel mortë, në që pëse keni vëndre, nuk e dija e keni vëndre apo jo. Për kjo pasyra vogës e kemi dy pasyra, për të pa larg edhe për të pa afër, kër e kemi të më thonë makinën këtu afër nesh, sepse më kanë dhëtë shumë raste që kam parë për shkak se kam mësuar makinë vogël, kam parë të pasyra lart. Pa edhe kam jam fut, kam prek, ja kam prek kranin shumë vetëve. Kur kam parë që kam qenë, kur kam parë domethënë të pasyra poshtë, pastaj aty kam kuptuar që kam pasi makinë. Kështu që për të qenë shofer kamioni duhet të shohësh, duhet të bëjmë shumë kujdes në pasyrat, një edhe siç po e thoya më parë gjithmonë të pasyra poshtë. Edhe autobuzat e kanë të gjë. Për arsye sepse është shumë rëndësishme kjo gjë. Sepse ke mundësi të bësh aksidente, ndodhin shumë pasojë pasaj. Ja, jemi me 90 edhe ka që kake, shkon më shumë se 90. Më me dalisht jemi në Bruxelles, në zonën e Zaventemit. Ligim për drejtim të Antwerpenit.
kjo është makinë e lehtë, Mini Cooperi. Se ti të qenë e makinë e forestradës, se në makinë më rëndë nuk mund të hecë, është kështë si shpejtë, të shqe më dalirë, se pa hecë i pak shpejtë në përkëthesë në përgjonu. Po tjetë në e makinë e rëndë, tjetë në e forestradës, se në e këtë i gjonë, mbi tonë i gjysë, një tonë është 700 kg. Është shumë problem të hecë të shpejtë. Sepse mbi gjitha e ndjenë shumë peshën në brëndë dhe nuk... Edhe kjo kamioni për shumë nuk ka ta kartë. Se është shumë makinë e rëndë, ndikojnë shumë gjëra në për këshirë. Nja të shenjë minisë për në futëm në autostradë, dhe të në që autostrada e 19 quhet kjo. Që të tjetë që lidhë Bruxellin me Anverpenin, po kjo në edhe në lidhë është kanë shumë vëndë, të pëtë në lidhë shumë qytete të Belgjikës. Në të strada me tre kërësi, gjithmonë kamiona, që është shumë rëndësishme kjo, kanë të drejtë të më dhënë të rinë gjithmonë në kërësin e nga dalësis ose në kërësin e djathë. Maksimumi që mund të shkojmë në kërësin e mesit, sepse është lejuar, nuk është lejuar në falin nga kodi qërgullimit dërgorë, sepse nuk mund të shkojmë ne në kërësin e parë. Është absolutisht e ndaluar, edhe në që se ka policia, ke shumë një gjovë shumë të rëndë. Dhe që nuk futë është do të këmë e në 10 shkëm. Edhe kur futemi në kërsin e mesit, është për parësyrë, sepse kemi kamion pare që pëjesën me 85, edhe ne jemi të gasme në 10, do futem për galim të akalim, sepse nuk kemi kohë të presim. Tu erdhëm pëthuset të garajji, të koncesionari i BMW-s. Po të parkojmë makinën dhe të javim qelësat bërëtoj mekanikët dhe të të timoni qelësat atë të që të të shpikoj qikë situatën se si funksionat të imbil qikë zakonisht të gjithë makinët janë me leasing dhe këpëta shumë rallë i kanë makinët të vete i kanë makinët të firmës ose punojmë për i firmë për shenëllë ja këtu jemi të koncesionari i BMW-s, ja dhe i më dush i burë, të është e burë që e ka shumë i veçantë. Të do të të përkëm makinë në diku këtu, të shirë këtë gjemë vend të do shkërkëm dhe të përkëm. Gjithmonë për të shkërku dhe për të marë Do të më shtypë atë forcës, që të gotë forcës, edhe me dyshi shumë i bukur që e ka në gjimë. Tuk nuk kemi mundësi të ullim edhe të ngrejmë, edhe të ullim edhe të ngrejmë të plëhë, të pjatën, se pjatën një të në frëngjisht të pedanën, po aty manual ka mundësi të ullë dhe të ngrinjë ka su që të dhe tërgaj të shi. Sonat me bëmë dhe gjithë me makinat farta. Në shëve punat të bëmë dhe bisha në më trash. Dhe këtu kë koncesionari nuk e di fiks ku do të vëjmë këtë makinën, po do ta parkojmë diku.
të rrëshin në lejmë këto për kësajt mini tjetër. Shikim, kjo është aja leja pra që kemi sjell makinën dhe në duhet një tip stampe që të vërtetojmë që makina është dorëzuar në destinacion. Në kjo e që me këtë shkejmë të shimreno se bëndë të senare dhe morë një stampë. Tani dhe shpjegoj dhe këtu që mund të amyllim. Ja, edhe e ullim edhe e tërheqim se kjo është top. Kjo është tipet syzë është që uënë të që hape diku kërë i metër e ca kjo edhe merë dhe i makinë tjetër. Në si gjithë nëmë do të mjëllim do të dhejmë to parët fikim të forcën, fikim makinën dhe shkëm të vejnë një kësho. Kështë që kjo ishte video njërës, shpesu të këtë pëlqy dhe shkëm në video në radhës.